Marketing Master Leads. Ky është programi ekskluziv që unë sapo kam krijuar. Është program i dedikuar për pronar biznesesh, për personal brand. Për shembull, janë persona të cilët janë në luajnë në persona në atë brandin e tyre, emri i tyre, për shembull, janë ekspert të fushës. Në shumë video në YouTube unë kam përdorur shpesh emrin ekspert të fushës. Çfarë do të thënë ekspert të fushës? Do të thotë që ti je një designer shumë i mirë, je një arkitekt shumë i mirë, je një doktor shumë i mirë, je një kirurg, operacion plastik shumë i mirë, dhe ti po luan me brandin të paluan, po fuqizon brandin të ndër, nuk të e quaj personal brand. Ti një ekspert shumë i mirë i fushës, e një marketer shumë i mirë, një social media manager shumë i mirë, një closer shumë i mirë, closer, kujdes, closer shumë i mirë, apo je një copywriter shumë i mirë, është, këto janë high income skill që janë mahnitse, dhe nëse ti i tillë, atëherë edhe ti po kërkon që të rrisësh brandin tënd, personal branding të, atëherë ky program është për ty. Në qoftë se ti nuk do të rrisësh brandin tënd ose biznesin tënd, nuk është për ty, mos u lodh kot, sepse këtu do flasim për marketing dhe do flasim për mënyra se si neve të gjenerojmë leads. Prospect janë, po themi, terma teknik që neve përdorim në lidhje me pjesën e ofrimit të shërbimit ton kundrejt disa personave, pra njoftimi, që dërgimin e mesazhëve kundrejt disa personave të cilët ne mendojmë që mund të jenë potencial për të blerë. Këtu do transmetojmë shumë element thelbësor për mindsetin, se si bëhet marketingu bindës, se si 99% bizneseve bëjnë marketingu gabim, marketingu në mënyrë më skandalozë të mundshme, dhe këtu ti do të kuptosh diçka në lidhje me pjesën ore si gjenerojnë të lidhësat. Kryesisht unë kam bërë këtë për personat që kanë bërë Closer Masterclass tek mua, kanë bërë Business Builder, Business and Leadership Builder, dhe tani është shiko, eri unë po gjej vështirësi në gjenerimin e leadsave, mund duhen ca high ticket leads, mund duhen ca high ticket offers, mund duhen ca high ticket conversion. Dhe pikërisht, ky është programi i cili unë kam dedikuar për ty. Okay, fillojmë. Good. Atëherë, çfarë është Marketing Master Leads? Pikë së pari është një program i cili të mëson të ndërtosh dhe të drejtosh departamentin e marketingut të biznesit tënd. Nuk ka biznes pa marketing, nuk ka biznes pa atë pjesën e asaj që quhet. Kur flasim për marketing, flasim për prestigj, flasim për famë, flasim për një mesazh të orientuar, flasim për një kompani të orientuar dhe një target i grup caktuar, kujdes. Këtu gabojnë shumë në 100% biznesmenve që thonë produkti im është për të gjithë. Këtu do të asërojmë pse produkti jot, pse ti nuk je për gjithë botën, por je për një numër kufizuar njerëz. Këto janë gjithë elemente marketingu. Tani për të gjithë, ne do të krijojmë disa strategji të avancuara për të krijuar lica. Tre mënyrat janë për të krijuar lica. E para është që ti një merë me qera. E i shiko, blenë ca lista, ose merë ca lista me qera, ose bashkëpunonë, e i shiko, ti përdoj qik atë databasën të ndë? Ma i shiko, ta përdoj qik. Edhe i dërgoni mail, merr me telefon, pra i merr me qira gjithsa, ose bën një joint venture, për shumë bëjmë një program bashk, dalim në bëjmë një panajir, ose shkojmë në një panajir bashk, ose shkojmë në një për një organizim online event, pra organizim online event, një Zoom event, edhe themi që bëjmë shkëmbim gjithsa. Kjo është i merr me qira, merr atë tjetrit, ai ka, po organizon një event vetin dhe ti shkon si guest speaker edhe i thua, mund t'i marrë me qera licat? Me qera, është të pajtë. E ty ta është ti i blen në përmjet paying ads, në përmjet blen lista, blen databaza, blen boostime e tjerë. E treta është i ti i kryon vetë. Nësë shumë ti ne të fokusohemi dhe te kjo e treta që është si të kryosh licat afatgjatë. Në këtë program, fokusit kryesor është që ne të kemi licat të vetë prodhushëm. Këtu ti ndërton brandin, ndërton prestigjin, ndërton fuqinë të ndër të kompanisë dhe atë për të cilën është më thelbësore, specifikën, se që ti je për një grup specifik njerëz. Dhe këtë neve trajtojmë shumë mirë në këtë program. Pse të duhet ky program? Ky program është thelbësor, është një koncept teknik, true fans. True fans. True fans. Qitë mendojmë shumë, kam followers on Instagram, oh, kam followers on tje, no, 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 nuk funksionon shumë. Funksionon të pjesa që
cilët janë ato trufencat e tu, cilët janë ato personat të cilët blejnë produktin tënd. Kto quhen trufencë. Kështu ndjekës të cilët janë të ftohtë, okay, por nuk janë trufencë, dhe ne dimë që për biznesin, ne na duan trufencë. Njimi trofens, nga të cilët blejnë produktin tonë 100, 200, 300, 10, 20, dhe ky është biznesi shëndosh. Dhe pastaj ti fillon edhe ndërton trofensat e tua apo atë zonimin tënd, tregun tënd edhe marketin tënd, tregun tënd. Kush duhet ta ndjekë këtë program? Pikë së parë janë pronarët e bizneseve. Pronarët e bizneseve janë thelbësorë për ta ndjekur këtë program, sepse ata janë në drejtim të kompanisë dhe duhet të mësojnë elementet thelbësorë se çfarë është kjo që ne do të përflasim deri tani. Mbamën diçka që ti nuk mundet dot të delegosh një punë, nëse ti se di. Edhe shoh shpesh për nga biznesi që thonë, "Shikoj se kam marrë një drejtor një marketing, ose kam marrë një digital advertiser shumë mirë, me punon me AI." Dhe ti do të çfarë po e kujtë jam, çfarë po e ato cilë klient, do na rrisë shitjen. Cili klient, asë cili është too basic dhe unë mendoj që është çike guximshme kjo gjëja dhe personalisht mendoj që kjo është një mënyrë për cilë konflikt. Po, pse? Sepse nuk funksionon kështu. Funksionon që shiko, ti punëson një person, krijon ca pritshmëri, krijon ca qartësi se çfarë pret nga puna ti, ndërton ca mënyra mati të pritshmërive dhe ndërton një skedul monitorimi. Nuk u presin në të masi viti, he, më kjo, ja, as të përpunat, no, ti të caktor, ca skedule, monitorimi, që mund të jetë njërë javë, njërë dyja, njërë muaj, njërë dy muaj, njërë tre muaj, por varet nga strategjia që ti ndjekë dhe mënyrës e ti ndjekë. Për këtë tjetër është kjo program për personal brand, është për fitness trainer, për trainer biznesi, për business coach, për business trainer, për persona të cilët kanë brandin e tyre, dietolog të ndryshëm, doktor diet nutricionist, të cilët kanë brandin e tyre dhe shesin emrin e tyre. Unë për shembull jam në botën e personal brand. Unë jam Mir Mamashi, por si personal brandi im unë kam ndërtuar Heri Business Coach. Të gjithë mendojnë që Heri Business Coach është emri, po no. Ky është emri kompanisë time. Dhe unë dua ta bëj kompaninë time të famshme apo personal brandin tim pa të famshëm dhe unë kam shumë të thjeshtë. Klientët e mi janë në gjithë botën që flasin Shqipe. Business owner që janë mbi 100.000 euro dhe flasin Shqipe. Edhe duan të shkojmë nga 100, shkojmë 500, 1 milion. Nga 1 milion, duan të shkojmë 2 milion, 3 milion. Një klient, për shumë, ishte të këfisa që e po, nuk jetë shumë të kjo, 1 milion, kam 2 vjetë që po atë kam 1 milion, dhe s'po jetë që do të më. E besoj shumë që tregu ka fuqi dhe mund të rritet, thjesht unë s'po di ta bëj këtë gjë, dhe ky është mindset i duhur dhe ne do punuam bashkë edhe ai. Shpresoj do ta shikoni më vonë. Pronar të bizneseve, personal brand dhe drejtues të departament marketing, patjetër që po. Patjetër që po. Ata të cilët duhet të krijojnë një strategji, një mindset se çfarë duan të arrijnë, atë që të arrijnë dhe pastaj të dinë ta përcjellin te ekipi edhe tek pronari. Si funksionon? Tani, tre elementet kryesore se si funksionon. E para është që është një kurikul me video të regjistruar. Normalisht gjithmonë, kur neve flasim për gjëra serioze, flasim për një kurikul. Nuk trajnohesh dot, nuk mund të mësosh dot në internet, në YouTube. Ah, shoh në YouTube, ah, shoh këto video, Instagram, në Quotes. Imagjino ti tash, ti ke një doktor, i cili do të operojë zemrën, edhe ti thua, "Po ku ke mësuar ti? Ke marrë një certifikat, një diplomë?" Jo, më jo, kam pa në YouTube. Vrapit. Nuk, do të kjo është kurikul e përcaktuar. Mënyra se si unë e kam ndërtuar këtë është një kurikul me video të regjistruara, cila është thelbi për të mësuar gjë. Nëse ti do të mësosh një aftësi të re, nuk mund ta mësosh dot nëse ti nuk studion një kurikul për këtë gjë. Sepse ti mund të më ke strategji më të mirë në botë, por nëse s'ke njohuri, nuk di ta përdorësh, mund të kesh Ferrari. Ferrari është shembulli im perfekt. Nëse ti ke Ferrari, po s'di më të makinës, çfarë do duhet Ferrari? Kot? No, nuk funksionon. Atëherë, njëta gjë funksionon me biznesin tënd. Të duhet një kurrikul e personal. Okej, personalizuar, por kurrikul me video të regjistruar. Pse me video të regjistruar? Po e ke komode me 27 orë, 24 orë në 7 ditë javës, nga komoditeti i shtëpisë tënde, ndalon dhe kthen. Unë gjithmonë them, shikoj videon 2 herë, sepse më herën e parë se merr vesh. Edhe ka terma teknika, detyra, ka assignments. Ka implementim, si ta bësh ti tek biznesi yt, ka mundësi që ta bësh mirë, ta bësh keq, po duhet ta bësh, duhet bësh diçka. Pra, kjo është ajo që quhet kurrikul me video të regjistruar, pa kurrikul dhe një fletë akademik.
E dyta është ka seksionet coaching me mua, neve do të qartësohemi bashkë në lidhje me pjesën si ta implementojmë tek biznesi yt, si ta bëjmë tek biznesi yt, cilat janë vështirësitë, sfidat që pas në momente dhe çfarë mund bëjmë për ti e të tjerë. Dhe treta është komuniteti, që dhe më të komuniteti është një grup virtual që ne kemi në lidhje me një problem të saktuar, janë grupe pune, të cilat grupe pune, pra janë grupe WhatsApp-i ose Telegram-i, varet në varsit të platformës, por janë grupe të cilat janë për një qëllim, për shumë dhe do studiojmë, qa është coaching, është që ti të kesh një gjë dhe të shkosh per, per, per. Dhe neve të studiojmë të kjo grupi, jo, për gjëra më thellë, për shumë vërë si të bëj një reklam, mahnitse, ore si të bëj një jetë, digital device që të jetë një jetë këshu, që të më shitet në Instagram, ose të jetë një jetë për punësimin, se s'kam staff, ose të jetë një jetë që, etjere, etjere, etjere. Pra si kryon këto jetësat, pra, videot reklam. E dyta, si kryohet koncepti se cila duhet të arri unë, a shitja, etjere, etjere, etjere. Dhe ky komuniteti analizon shumë mirë gjërat edhe neve fitojmë nga eksperienca një tjetër. Neve mund të them shumë mirë nga një trainer, neve mund të them shumë mirë nga një video për e regjistruar, pra nga një kurikul, por nga komuniteti ta pagume. This community është i dedikuar për biseda pune. Nuk është për biseda, ej, hajde, hebi, hebi, no, është ta mendon ti për këtë reklamë. Ora, cilët janë këto elementet e fshehur të kësaj reklamës që 90% i njerëzve nuk e shikojnë. Atëherë, ti si ekspert i marketing master leads, shikoni një këndvështrim tjetër, ti analizoni, studion dhe pastaj i implementon për biznesin të. Pra, tre gjëra thelbësore për të program. Kurikul, coaching, community. Gjen, koha dhe investimi. Tash i programi është zgjat 6 muaj. Dy javë të para patjetër janë fala sepse shifin mirë, a të bën punë, as të bën punë. Në qoftë se tek Max Bizi, unë them, i ke 97%, 97 euro i ke legët mbrapsht, këtu nuk ka garanci. Këtu nuk ka kështu e shikon se ta kthejme dhe dhe. No, futu e shive, po të bëni punë mirë, po të bëni punë mirë, s'ka problem. Nuk është asilu i problemi dhe nuk është biles në ndimo. Në qoftë se ti hikën nga programin, dhe në ndimo, se themi, ok, ta përmirësojmë, që mos ja shesim gjithë, për ja shesim një grupit të caktuar njëzi, sepse si ky lloj personi, pra si ky lloj karakteri ose kategorie, nuk duhet edhe ti mbajmë lart dhe themi, nëse si ky mos hajde. Dhe prandaj është bër 2 javë falas. Pastaj ka një kosto çmimi është 5000 euro. 5000 euro për 6 muaj. I bie diku tek 1200 euro në muaj. Dhe ky është një investim i cili do të ofrojë të gjitha mjetet e nevojshme për të krijuar dhe drejtuar një departament në fushën e marketingut, të ndërtuar mbi konceptet e markës së qëndrueshme dhe gjenerimin e licave cilësore. Gabimi që bëjmë është që kemi një produkt high ticket dhe shesim low ticket, shesim cheap. Bënë ca reklama të lira, bënë ca reklama kështu. Ti e high ticket, shet një produkt 20.000 euro, edhe bënë ca reklama cheap, ose bënë ca reklama që nuk i përshtaten brendit, atëre këtu kryon një, neve themi, zhurmë në treg, kemi një paqartësi në treg. Okay? Dhe tjetra është pjesa që ti mund të kërkosh high ticket, mund të kërkosh high ticket leads, high ticket offer, high ticket client, por duhet të imponosh respekt tek publiku dhe tek audienca. E gjithmonë themi, stop selling, start closing. Ndalo shqitjen, fillo closing. Që të këtë kjo? Jep vlerë në fillim. Është një nga temat shumë të rëndësishme që do të diskutojmë në këtë program, i cili është që ore, çfarë gjë që mund t'jap vlerë tregut në avans përpara se filloj transakcionin. Unë për shkak të një YouTube programi im YouTube jap këshilla fare për biznesin dhe unë kam filluar closing përpara se të kërkoj të shes diçka, përpara se të bëj tashi këtë shes 5000 euro program dhe me shiko. Që vjerë këtë closing, këtë Next Busy, Next Busy është programi im, okay, se është i imi dhe gjithmonë një riu e mbronë vetë në vetë, po vërtet që prodhon rezultatet mira dhe kam marrë shumë feedback të mirë. Unë i them, dhe unë filloj që në fillim, sepse gjdo gjë që unë bëj, e kam e do të ligjipune, nuk, gjdo gjë që unë them, promovoj dhe këshiloj, nuk është se e them këshu nga
Kam lexuar në Qinë ishte shtat libra, kam studiuar në Qinë ishte shtat libra biznesi, edhe kam bërë 5.000 orë trajnime, kam rëzhon mbi 40.000 euro, 60.000 euro në vite trajnime, edhe kam shkuar në për gjithë trajnimet e botës, pa një ropin se janë kardone, nuk e kam bërë live, po e kam bërë kështu, kam bërë programin, T. Harv Eker, e pa fund, e pa fund, e pa fund, Brian Tracy, pa fund, e pa fund, Tai Lopez, dhe që am do që unë kam bërë një përbjede, po ta përbjede, no, nuk funksionon, no, gabim, mistake, unë javë qëfar bëjë, unë e bëjë që gjithë dhe them, shiko, mund ka hes, bëjë dhe ti, është proven strategy, janë strategji të provuara. Nuk është, e, bëj e kjere, pashu, të di, trujt zoti, good luck, good luck, pa qëfat. No, nuk funksionon. Unë e kam provuar, pa tjetë që dhe sa mund ka funksionon, do të funksionon edhe ty. Kjo është metodologjia ime. Dhe në këtë lojforme, neve themi që ti këtë program, do ta bazosh me stop selling start close dhe un kam ndërtuar në next business dhe shiko i deri se mos bëj investime të mëdha ajo që mbase mund të ndodhë i deri po pëlqeva si trainer po pëlqeva si mënyrë folëri mimika fytyrës flokët veshët hunda po pëlqeva si ti po bëra atë rezonimin po bëra atë që jemi në një vibe të motivoj edhe të ndihmoj atëherë yes hajde bli programin. Një të gjithë strategi, neve do të implementojmë dhe për biznesin tënë, që si të bësh ti closing, për para se të bësh selling, si të bësh ti ashtu value, si të japësh vlerën në fillim, për para se të fillosh shitje. Okay? Që është komplet në dryshë nga tregu që jashtë gjithmonë, bli, shit, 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 e tjere, tjere. Okay? Kjo është vetëm 5.000 euro, është lirë, është rend, nuk e di varë se sa do fitosh. Në qoftë se ti ke një produkt 2500 euro. Edhe nëpërmjet investimit të këtij programit, do shesësh minimumi 3 produkte. Atëherë, nuk e di sa është marzhi i fitimit, mund të bësh një kalkulim edhe tu as shikoj sa produkte mund të duhen për të nxjerrë lekët e investimit. Sa produkte do shesësh në vit, në qoftë se ky program funksionon. Sa do shes për 6 muaj, në qoftë se ky program funksionon. Sa do shes për 1 muaj, në qoftë se ky program funksionon. Për një kalkulim, mendoje dhe 2 javë ke falë dhe unë të mirë pres tek programi. Nuk e di nëse do kesh fatin dhe shancin që neve do flasim bashkë, që në mund të kesh akses në disa nga mbledhjet që unë bëj, edhe të shofësh se si bëhet një analizë mirëfillt, një mbledhje mirëfillt marketingu dhe grupe pune të dedikuara për tematikat e ndryshme. Për shembull, si të bësh një reklamë mahnitse. Për shembull, si të bësh stop selling, start closing. Si të bësh këtë? Është grup tjetër nga ads mahnitës. Është grup gabime në OP, në online presence. Është grup tjetër. Boom në OP, është grup tjetër. Çfarë neve, neve për çdo lloj problematike, për çdo lloj gjëje që neve kemi ose segmentimi, rrugëtimit, neve futemi thellë edhe diskutojmë thellë. Kjo është ajo mënyra se si unë punoj, në mënyrë që ajo kurrikula dhe progresi të jetë sa më i gjallë, edhe të jetë sa më i prekshëm, mos të jetë sa video të shpifura të regjistruara edhe veprimi zero, por neve jemi të gjallë, komunikojmë aty edhe flasim aty. Okej, okay, nëse ky prezantim të pëlqeu, kërko më tepër informacion ose bëje pagesën tani. Ops, sorry, 2 javë ke falas, futu një herë në program, regjistro, kërko atë username, passwordin, pra bëj atë veprimin e parë dhe mbas 2 javësh ti vendos se çfarë do bësh. Je i mirëpritur për çdo person i cili ka dëshirë që të mësoj marketingun, ka dëshirë se si të mësoj ato gjërat e nënveshme që nuk pak njerëz e shikojnë dhe që ne vetë kemi rezultat dhe të prodhojmë biznesmen dhe pronar biznes të suksesshëm. Okej? Okay? Kliko më poshtë dhe të pres në program. Dhe atëherë, ju pashë.